Big up, gjithë fansave të hip hopit. Ja pra javë tjetër në Hip Hop District. Që mund të themi që është shumë e nxehtë. E të merë papa, ja ka njësë shumë me vrullë të madhë. Dhe në të shkretë që duhet të punojmë, të së më tikim dhe pushime. Sa që nga fjemi. Po pa unë vërko, do fillojmë direkte me një super emision, kemi super artista, super video, informacion pa fund. Kemi përgatitur shumë gjëra të para për juve dhe pa unë vërko që t'i freskojmë pak shumë pop. Unë kam sjell një këngë e cila i përket faktikisht dy artistëve shqiptarë. Shpesh e preferojmë t'i sjellim dhe ata në qendër të vëmendjes tonë dhe pse jo t'i nxjerrim dhe kë rubrika jonë fresh, ata vinë shpesh me këngë të reja. Ndoshta jo aq prurje të mëdha sa kanë artistët ndërkombëtar apo ata amerikanë, por pse jo? Deri diku po përpiqet që t'i afrohen disi Për ne, ka prurjeve të tjera. Super... Dhe në fakt, artisti që do vi tani, Seven Saraci, është një djalë i cili realisht jeton në Amerikë, në New York, dhe stili ati, nëse besoj keni vënë re të gjithë juve, ka tepër ngjashmëri me ato këngët amerikane, me stilin e atyre. Pra, pak Chris Brown inside, përsa jo shumë i bardhë dhe Beyond Seven-i, është më i bukur se Chris Brown-i, pak Justin Bieber brenda, me gjitha të në bashkëpunimin e ti me Noizin, për të cilën e gjithë jemi habitur, pasi nuk e dinim që Seven Saraci mund të bënte një ditë pjesë në grupin OTR. Nuk e dim se çfarë ka ndodhur, cila është arsyeja, por nga postimet kam vënë se tashmë ai është bro. Është pjesë e labelit OTR. Ato të dy kanë sjellur një këngë e cila thot Lay For It. Un kosovarçi se sa e kap aq tamam. Nuk e kuptoj se kap. Për shembull, bën ti kështu si njësh, bën lojra me mua, ama si dash lay for it. Po faktikisht ato ja thon një vajzë dhe i thot for play. Lay for it thot edhe ai dalim jashtë. A lay for play. Se ça duan të bën njerëz, zakonisht njerëzit ftojnë për brenda për të bërë gjërat, jo për jashtë. Megjithatë, ne kemi Seven Saraci dhe Noizi, Lay For It. They know, lay for it, lay I did a little mjasht. Kjo pra ishte konga e papame, Seven Saraci, Noizi. Po, të ke fillu bën dhe investigatorin, se. Po, në kam bilet s'kam dëgjuar edhe një dy gjëra të tjera që mund të ketë. Këto janë, akoma në mbeten po, rumër, se ka një dy bashkëpunime të reja. Po, ne pa tjetër, kur të vime diçka të re, besoj që unat dhe kemi studio sërish, që kështu. Jo Noizi, se po e thashë që mund kemi Noizi, një pasaj nga pëshmëndi me mesajë që nuk bëhet fjallë për Noizi. Por, do ikim të një grup tjetër, në Amerikë Veriut, bëhet fjallë për Snow Goons, janë një grup super underground. Mund të themi që shumica e muzikës underground në Amerikë Veriore është e produar nga Snow Goons, janë gjigant në prodhim. Dhe kanë 10 vitet e fundit që kanë nxjerr hit pas hiti që nga Rift the Lost Cause, që është super artist, deri tek sot fundit që është me Raekwon, me Ghostface Killah, me Lloj Lloj, me Aspect. Dhe kjo kënga që kemi zgjedhur sot. Po, kemi theksuar që po rikthehen skenës të artistët e vjetër. Është bilës. Dhe kjo kënga që kemi zgjedhur sot janë nga 10 veta në këngë. Të gjithë super artista, është Aspect, Ghostface Killah, Raekwon, janë të gjithë të arritur. I del koha, sa minuta është kënga? 4-5 minuta. Dishin e pa tjetër, Snow Goons. Ja, pra këta ishin Snow Goons me The Cypher, dhe tamam Cypher me gjithë duke marrë pjesë aty, është gigante. Ta interesant është kjo idea kur futen shumë artist bashkë, sepse për shumë, unë bëj me ty, fansat e tu e shofin, fansat e mi e shofin, fansat e Fationit e shofin, Nardit. Pa tjetër. Të janë tunat të tu, që ka bërë tashmë pjesë e emisionit tanë dhe emisionit tonë, kur dalim në erë gjithë bashkë, kam përshtypesh do kemi më shukua shmërit lartë. Dhe direkte të, trendi, do flasim për i grup që kanë kontribuar, do më janë relativisht të rinjë në krahasim me karrierën e tyre personale, se cili janë dy artistë, Killer Mike dhe tjetëri si bardosh që haroj gjithmonë emrin, nuk e nuk e alë gjithë dot. Kur të bësh me i famë, shumë do të mbaj më ndë emrin si tim. Grupi është Run the Jewel dhe të një gjë bindë akord që duan t'jenë mbretit e grabitjes. Kjo është dhe në kontekstin do më thënë qikë si loj, edhe video shumë apo pamë, duhet të ndishtë një vetë, është super arritur dhe kënga dhe video, kënga ka emrin e grupit. Loj, mos merë një shumë nga këta, Run the Jewels. Dhe basi ndo që më ta cili si dita që janë shumë të rinjë mos, do ndjekim dy artistë të tjerë, të cilët janë grup, janë vlezër faktikisht me njëri tjetit, grupi Ray Shrimmert, që unë preferoj shumë që të mësja dhe mas njëre e mërën këtit. Kanë shumë pak ko që janë në skenën e hip-hopi, mërë kanë bërë namin.
Pasi ndrunë dhe albumin e tyre Shrim Live, ku përmban hite si No Type, Flex Zone, të cilat do bënë hite. Do bënë super hite. Dhe kënga Throw Some Mo, që ishte featuring Nicki Minaj, të cilën ne e promovuam këtu dhe po bënë namin aktualisht, pam që do ishte një kolon zanore për strip clubet shumë e mirë dhe realisht ka funksionuar. Ata vinë me një këngë të cilët, me sa duket në strategjinë e tyre, grupi ka vendosur që të bëjë gjëra aq pikante sa gjithmonë të godasit diko. Besoj, asnjëri nga ne nuk i ka shpëtuar memeve që janë nëpër Facebook, nëpër Instagram. This could be us, but you're not so cool as us, për shembull. Mund ti mund të ishe ato fotot që dalin në Facebook, po, që tregoni kështu edhe this could be us, but you are... Po, zakonisht e bëjnë gocat, për shembull, në një krevat me cunit, this could be us, për ti fle me pulat, për shembull. Dhe pikërisht this could be us është titulli i këngës që ata kanë zgjedhur. Njëkohësisht me këngën ka dalë një aplikacion që quhet This Could Be Us, ku secili nga ne mund të hyjë aty të vëjë një foto dhe të bëjë memen e tij personale This Could Be Us. Diem faktikisht shumë të indignuar nga fakti që përgjithsisht e bëjnë vajzat këtë gjë me This Could Be Us. Sa pse mos bëjmë edhe ne një This Could Be Us, edhe të tallemi me faktin që ne mund të bëjmë shumë gjëra, po ti nuk je aty ku je. Megjithatë, ne do i ndjekim për ta shuajtur gjithë këto koreshte në madhe, si çfarë bëhet fjalë This Could Be Us. Mix Moscato and vodka, I'ma mix it. Roll that spaceship, we about to get lifted. Live in the present and gift this for the gift. Dhe mba të ndojshë për këngë, This Could Be Us. Se di mua për momentin më pinje ajtë shumë më thënë mendime, This Could Be Us, si më të bëja. Sa në momentin që do e downloadoj këtë aplikacione, do e mbush dhe ti mbush Instagramin ti me postime This Could Be Us. Mund të bëni dhe ju interesante të postime, mund në tagoni, mund në i dërgoni në website-in tonë, mund në i dërgoni në Instagram, Facebook, etyre. Që besoj tashmë do t'i keni mësuar për mëndësht të gjithë, sepse ma keni nxirë jetën duke pyetur vazhdimisht atë. Po direkte do futemi te një grup super underground, Onyx. Se besoj që t'ketë fanë si popi që mos këtë dëgjuar Onyx. Që në vitet 90 kam bërë një super buj me një stil super underground, fort, me të qerrura, bitat shumë të rënda, komplet ndryshim. Dhe kanë kryuar një loj, si të temi, një rrymë vete, ku ka marrë shëmbull, pas atyre ka marrë shëmbull shumë grupe, një ndër to është dhe Dope D.O.D. Cilët kanë arritur, kanë bërë bashkëpunim me Onyxin sot. Kemi një super këngë, super dy grupe, dhe mund vjenë qudim, fakt duhet të temë që tu në Shqipëri, pasi kemi edhe qik më shumë vujtje, se sa në tonë në vëndet tjera që janë nuk arritur. Pushta! O dhe mentaliteti është pak më në ngrotë. Nena, kam fjallë që si nuk... Nena, bosa! Ne e bojna, ne se bojna, ne vishim Versace. Qik e qudishme si nuk kemi grupe që e kanë bushur këtë vëndin bosh për mendimin tim që ka hip-hopi. Grupe që me vërtej janë qik agresiv në të shprehur, kjo s'do të thot që s'ka mesaj, po t'jesht janë agresiv dhe duan të ndjerin dufin. Jemi rrace but. Gjise si kënge papa me Dope D.O.D. me Onyx, Wake the Fuck Up. Dhe u këthujem sërrisht për të sjellur një këngë të re, një këngë e cila besoj do jetë shumë e pëlqyer, se shpejt do jetë në maja këtë vikin. Pavarësisht se për momentin nuk është shumë e pozicionuar mirë, pasi edhe vetë artisti, Omarion, pasi nxori albumin e ti Sex Playlist, që nuk e di çka dash të thotë. Marion do bilet dhe shumë kohë që u zhduk fare nga skena. Nuk e di çka dash të thotë autori me këtë titull Sex Playlist. Megjithatë, mbas nxjerrjes së tij të këngës featuring Chris Brown dhe Gini Aiko, që është ajo vajza simpatike që më gjan mua, e ka flokët e shkurtra se unë. Kush tha që vajzat me flokët e shkurtra nuk mund të jenë simpatike dhe seksi? Ha? Ha? Kush e tha asnjëri? Guxoni thoheni. Short Hair Don't Care dhe mbasi nxori këngën me Chris Brownin, mendohet që po pozicionohet disi më mirë, pasi është një ndër këngët e vetme të albumit që ka arritur të dalë pak në sipërfaqe. Kënga Post to Be vjen titulli nga fjala Supposed to Be. Është një shkurtim që fjalori nuk është se i ka bërë kritika shumë të mirë për këtë gjë, pasi nuk është dashur lejueshme që ti fjalën Supposed to Be. Ta shkruash post, pasi merr komplet tjetër kuptim fjala. Megjithatë, gjatë klipit teksti, liriksat, talen, ndisime, ca marrëdhënie të çuditshme, martesore, të tipit incest, të tipit martesat me kafshët, etj.
Dhe Omarion ka thënë që qetësoni njerëz, unë këngën e kam bërë thjesht për shaka, është diçka që unë mendoja që do ishte fani, domethënë. Unë zakonisht unë zakonisht impenjohem shumë me këngat të foksa e herë. Ai didn't save it at all. E kishte. Megjithatë gjatë klipit ato dalin me Ferrari me gjëra, domethënë, mundohen ta tregojnë pak të jetën tyre të pastur. Unë doja të pyesja Chris Brownin se ku e ka bler atë bluzën e kuqe, sa më pëlqeu shumë. Dhe shpesoj që të shpejt përgjigje. Ku jam mbrapsht përgjigje. Dikim klipin post to be. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. Ja pa i madhe KRS One, gigant. E ke vërë që e kote fëllë, se ke vërë shpesh? E bëjmë në background. Se ta kujtova, o zotë. E bëjmë në background. Na ka munguar. Do këthejmi në Evropë, në Hollandë, bëhet fjallë për një duo marokeno... Se bëjtë të shpegimi, do këthejmi në Evropë, në Hollandë, se kur në hape artë. Bëhet fjallë për një duo marokeno suraneze, nga Surinami dhe Maroku. Bëhet fjallë për Stjak, Surinami është ishull, në ishull Karibe. E qënë ishë kolonia Hollandës. Gjithsesi, të dy këta janë super të arritur në Hollandë, kanë shtrirë karrierat në biznes, në modë, në video dhe muzikën pa tjetër. E kote fundit në për filma, bëhet fjallë, kam bërë një film super të shikuar dhe të arritur, që quhet Wolf, bëhet fjallë për jetën e emigrantëve në Hollandë, po, dhe kush më mirë se ta luajnë vetë emigrantë në Hollandë, që janë dhe tip quna, ta më lagje. E kam provuar vetë në lëkurë dhe e dinë njërë. Kënga quhet Stuntman, se fiks bëhet fjallë për edhe stuntet në filmi kam bërë vetë. Është gjoj lezeshme, Sjak, Apa, Stuntman. Still Snoop Dogg and D.I. Guess who's back? Still. Jo, tani do futemi direkte, do plasim për vlajnë e madhë, pam grupin Onyx, për vlajnë madhë i grupit Onyx, Fredo Starr. Që që ke përgjese familjarisht në pop disk? Janë super grup. Fredo Starr s'ka qënë vitet 90. Së t'ke qënë që iman me atërti. Favoritët e mi. Fredo Starr s'ka qënë vitet 90, ka fituar beteja pa fund, ka filluar karjerën si Battle MC, i ka ngrënë për zgjallë gjithë që ka ndalë para. Nuk kuptimi të kurativ të flasë. Super talentuar, kanë kryuar një super vizit që tha me grupin Onyx, kanë kontribuar jashtë zakonisht shumë për kulturën e hip-hopit dhe me rrymën dhe zhanën e re që kanë zjerë. Kjo kënga që kemi sjell është fletë për New Yorkun dhe të mijat e të qijat e New Yorkut, that New York. Që New Yorkut apër së gjallë, jo? Plus dhe that New York është edhe mënyra e të qënurit, do me thënë. Sa herë që stilesh një farë mënyre është dhe të New York, dhe më nëjë mënyre të stjelur të si. Po, New York style. We get it, we get it. Super këngë. Me që në mungon të kërë Wesën, me që në mungon të shumë, dhe vendosë që t'ja vojmë këngët. Faktikisht, thot Julio ke majtë sidin me atër, Julio është ajtë në vë këngët, sepse ka gjithë emisionin, që vë vetëm këngët që do CD. Kishim ko që e kishim harruar këtë tragedi në emisionin tonë. Kishim ko që nuk zihëshim për këtë arsye. Po kjo besë vjen nga fakti që unë vitë që këvonë edhe CD vjen që këmë herët se unë edhe bënë qukur në përcepa dhe diskuton këto. Vë këngët e mija. Oke, ta një regullove mua beti njullë. E meriton një përshëndetje. Dhe si që keni kuptuar besoj, është pak arshëm fundi emisionin. Kemi zjedhë një artist të cilin e zjedhëm shumë shpesh, është Kanye West. Kjo vim për faktin që Kanye West ka prodhimtari shumë të madhe, është një industri më vete si njëri. Dhe pikrisht për këtë arsye, aji është zjedhë për të bërë mbylljen, më thënë graduimi në shkollës Manila, Filipines në Los Angeles, për të mbajtur një fjalim si guest, dhe më thënë si njëtuar. Dhe të gjithë shumë kurios për të ditu se qëfarë do thoshte Kanye West, e realisht ka shumë për të thënë. Aji në fakt zjodhe të fliste për zjedhjen e ti në botën e modës, për fashion, për linjën e veshjeve të ti. Dhe i tha që... Ku e që të bëjë qik reklamë? Që të bëjë qik reklamë? Ndo, është, po aji e qoj e transformime në një tjetër mënyrë fjalimin, i tha që dhe prindrit e mi, si shdo prindrit të tjerë, kur i kam thënë përveç pjesës muzikës që do atë mere me fashion, kanë që skeptikë se se gjithë presin që të bëjmë ato profesione tradicionale, doktor, ingjiner, por nuk zgjodha këta. Pra ndaj ju, i thot Kanye West, gjithmonë, mos i lejoni ata që t'ju dalojnë
ëndrën tuaj apo ti thon se s'mund ta bësh të gjë sepse ju të gjithë mund ta bëni atë që dëshironi nëse keni vërtet dëshirë të punoni. Në jetë do hasni shumë probleme, i ka thënë, do hasni shumë luftra, do keni shefa të këqij, do keni nën punës që ju urrejnë, ju urrejnë sepse ju i urdhëroni, ju urrejnë sepse ju jeni më të aftë se ata, ju urrejnë sepse ju keni arritur diçka dhe ata janë thjesht punëtorët e juaj. Prandaj, thjesht punoni fort, shikoni drejt punën tuaj dhe mundohuni të arrini majat. Ky pra ishte, këto ishin fjalët shumë me kuptim të Kanye West. Do të thashë i bukur për mbylljen e emisionit. Jo se na thonë gjë që se dinim, sepse gjithë artistët që kemi pasur në Hip Hop District, pak a shumë ka thënë një të njëjtë, kështu s'ka ne dallim nga Kanye West. Megjithatë, kënga që kemi zgjedhur neve sot në Hip Hop District vjen në bashkëpunim me Paul McCartney dhe Alan Kingdom. Uroj që mos ja kem thënë gabim emrin dhe quhet All Day. All Day Kanye West, përveç se merret me Kimin, mendon se si bëj lek. Ti si ti çfarë bën All Day? Kam punët e mia dhe unë. Ata që i dinë din, ata që se din. Okej, okay. Unë All Day mendoj se si mund të pjeshkëroj, jo ishte një shaka, sepse unë dhe unë All Day bëj shumë punë. Ju puthim fort, do shihemi javën tjetër. Patjetër se kemi shumë surpriza.